Ilianici, passar por Suri. Justin Black. Black por Kyle Long. Alley-oop fenomenal nga Justin. Ka shpejtësinë të luajë edhe në pozitën 3 dhe 4 dhe secili lojtor ka domethënë problem për të ruajtur. Ka shkëputje, është majtak, është i papërshtatshëm. Ani Justin Black. Kyle Lock. Lock. Prap, lëvizje mirë me këmbe. Kyle Lock dhe pasaj realizimi në fund. Kyle Lock. Kyle Lock. Detyrohet të depërtoj në mënyrë individual. Tmosic. Kyle Lock. Popovic. Gjuajtje për tre nga Kyle Lock. Treshja pare, Kyle Lock, 5 pikë të... Edhe 17 sekonda për këtë sulm. Kyle Lock. Kyle Lock. Juan Lock dhe nga shfar pozitë arrin të rali. Realizuara mirë nga lojtarët e bashkimit dhe... Se shka mund tjetë hapër. Se shka do tjetë hapër, po. Të mushish për Kyle Lock. Kyle Lock. 8 pikë për Super Payne. Një këthim në loj nga skuadra e Dragan Radović, diçka që ndoshta edhe nuk pritej një rënje të skuadra e PE-s në këto 5 minuta. Dhe Tahiri për mrekulli, super Kyle Lock, përfundimi i aksionit në mënyrë atraktive nga Kyle. 82-70. Kyle Lock. Lock. Një nëhe që do topit, shojnë në vizjen me këmbë. Fenomenal. Perfekt. Kyle Lock, 82-72. Lock të bashkimi në parket, të shojmë reagimin e portokalezinve. Kyle Lock. Lock në depërtim Vetanak, këprap më i sukses shumë se Nenad Delić. Delić. 12-7. Topit e Lock. Kyle Lock. Edhe kë një shoj, me njerë ja këthen në të njëdën mënyrë Delić. Topi për Gazmen Sinanin e Predisi. Zjerë jashtë e Kyle Lock, i cili tenton për 3 pik dhe realizon. Kyle Lock. 24-21, vetëm 3 pranon Gjëbari Heinz, 89-79. Kyle Lock. Lock. Edhe kë. Duhet që të reagoj skuadra, gjuan për 3 pik, Popovic nuk shënon, kërce në sulm, Kyle Lock, Lock shkëputet, Lock shënon. 58-50, shënon.